ta i cili ngritja e cili do të votohet ditën e njëjtë. Jemi duke punuar edhe sot edhe nesër për të dagurcuar dhe një projekt vendimin që lidhet me komisionin hetimor për çështjen e trajtimit të mbetjeve. Dhe ndërkohë që do të rrëzohet komisioni hetimor i ashtu quajtur Beketi. Zoti Balla, në Partinë Demokratike ka një debat kryesisht me aktor Lulzim Bashën dhe Ort Bulybashin, që diskutojnë se Partia Socialiste jep në shkëmbim të votave për Betingu në kushtetutë reformën territoriale. A ka një ofertë të tillë nga ana e partisë suaj? E para duhet ju sqaroj që ekspertët tan janë duke punuar intensivisht dhe qoftë zonja Bushka apo kolegë të tjerë edhe me dy institucione ndërkombëtare që kanë këshilluar mbarvajtjen e reformës drejtësi për të konkluduar në amendamentin kushtetues për zgjatjen e mandatit të komisionit përkohshëm të kualifikimit. Pra, në kuptimin që të arrim që të kemi brenda një kohe të shkurtër këtë amendament gati dhe pastaj i cili të jetë gati për të filluar ajo që është më e rëndësishme, procedura parlamentare. Ju jeni gazetar të vëmendshëm dhe punoni me ne prej shumë vitesh dhe e dini fare mirë që një amendament kushtetues kërkon një kohë minimalisht 45 ditë, por mund shkojë edhe deri në 60 ditë. Dhe si e tillë, kjo do kërkoj shumë punë, por unë do të them që unë e konsideroj këtë një çështje tepër teknike, tek e cila politika duhet rri larg. Në kuptimin e rëndësisë që ka procesi i vetingut dhe në kuptimin e vlerësimit të deri tanishëm se procesi i vetingut ka ecur tetë mirë. Dhe në këtë kënd vështrim unë do të propozoja që askush prej nesh të mos ta politizoj, ta mbajmë një çështje tepër teknike, në si një nevojë e domosdoshme e vjushmërisë së procesit apo të reformës historike, do ta quaj unë të reformës drejtësi. Dhe ndërkohë që duat ju garantoj që nuk ka asnjë lloj pazari në thojza, sepse kjo është një çështje që unë e konsideroj një çështje të një rëndësie të veçantë ku secili prej nesh deputetëve Kuvendit të Shqipërisë duhet marrë përgjegjësinë që i takon dhe grupet parlamentare gjithashtu. Ndërsa për sa i përket çështjeve tjera, ne do vazhdojmë ta themi dhe ta rishprehim gatishmërinë tonë për të qenë në mënyrë vijuese, të hapur për të diskutuar pa rezerva çdo lloj çështje që mund të vijë nga ana e opozitës këtu në Kuvendin e Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit dhe juve.